Mirë se erdhe, të shkënaqësi më pas. Faleminderit. Kënaqësi t'ju kemi këtu për të folur për këtë temë që tashmë po merr akoma më tepër jehon edhe në opinionin publik edhe në atë le të themi besueshmërisë së vaksinave dhe kur nuk e pranojnë në thojza të zotët e punës, ato që prim fillim u caktuan për ta marrë vaksinën, në fakt edhe ndoshta edhe populli ka të dyshimet e veta. Po nisim fakt që nga Oda e Mjekëve, duke filluar nga ky hulumtimi, edhe në fakt për ta parë edhe rezultatet edhe nga ajo çfarë konstatuat nga ky hulumtim. Po në vërtet ne hulumtimin e kemi bërë në një sondazh në mesin antarëve tonë, nga 4.400 mjek parafërsisht, një avë ditë para se të filloj vakcinimi, s'po ku të kemë një ide, sepse edhe atërën të vërtetë ndër nuk e dinim se sa vakcina dhe dvina, si do të shpëndohen ato, po gjithse se do më presjoni që do herë ka qenë nga ona, jo në si organizatë, por edhe të profesionistëve që ne t'jem të partë, ashtu si shka qenë të gjitha shtetet, dhe nga 4.000 antartë të cilë ju është dërguë, pytje thjeshtë, do të mërë një vaksinin, po jo, dhe nëse jo, arsyja. Dhe 55% prej antarëve tonë në jemë përgjith, ku kanë qenë 94% po. Dhe vetëm do të të rrëtë 6% kanë qenë jo, arsyje personale, jo një gjatë tjilë. Dhe kur ka fillu kjo periudë e vakcinimin, kur filloj ajo vakcinimi në kukës, atër e vetëm se ka ne kem pasë edhe shumë mjaftë telefonata pëse ne nuk jem, apo gjana tila do të të ishte një presion. Dhe duke po atë presion me ardhën e vakcinëve tonë, ne kem pritë që të tjetë një vlugi madhë. Në vërtet ka qenë një surprizë edhe për neve, dhe ne kem fillu më pasaj të shqyqojmë arsyet pëse. Disa arsye mund t'jenë logike, po jo pa tjetër, pak të këne është mesaj jo i mirë, nuk thëmë mesaj i keq, po jo i mirë, pasi që në shumicën e shtetet dhe në bashkimin e Evropian, pravërsisht aty jënë, nuk janë edhe shtetet tjera që nuk kanë marrë të gjithë punëtorë shëndetorë, këtë rras mund të flasë me mjekë. Mund tjetë një përqindje më vogël të këne. Dhe më thënë ka dhe në vindet tjera të tila ndodhi që edhe mjekët kanë refuzuar. Dhe të të dhe përveç Italisë, sepse është diskutuar mjaftë në për bashkimin e Evropian dhe qështës bërjes obligative për punëtorshën të sërës paku, ne jemi në kontakt javor virtual me odat si motran në bashkimin e Evropian dhe nuk kam mund gjindë një bazë ligjore duke respektu drejtët e njeriut për sforcimin apo futjes e obligative të. Përveç Italia që i ka marrë disa masa në vërtet, i ka dërgonë në pushim pa pagesë të gjithë punëtorshën dhe të cilët nuk jenë vakcinuar, shtetet tjera të tonë kanë qenë ma liberale dhe një përqindje prej, pra fërsisht 30% në shtetet tjera nuk jenë vakcinuar, kjo nuk është qështja e mos besinim, besoj. Hana, pa ashtu edhe ju keni deklaru saj përket saj qështje dhe keni thënë se nuk është e arsyshme që mjekë të mos marrin vaksinat. Është pak me thonë, nuk është e arsyshme, përshka kështë ata e në personat të parë që janë në kontakt me pacienta. Më pajtona me doktorin që, se pas atit për këtë hullum tema, për këtë sëndash, që është pak e qyditshme që e ke 95% që në për 94% që thotë po dhe më ndenë realitet nuk vinë t'i marrin. Unë e di që ka pas i ndryshim të vogël, pozitiv gjithë vaksinimit, ka nërth një piesë, është ajo në javën e partë e vaksinimit për pastaj, po dullin diso, si të themi, diso probleme me vaksinit si AstraZeneca dhe tash edhe me Johnson, ku është a njerës edhe kam pas një frigë për shkak të kohës së shkurt që jemi prej pandemisë të tutje dhe zhvillimit të kësaj vaksinit, se zakonisht vaksinave tjera në të kalume një duhet një spaku një periud të tepër më gjatë, për të ardhja pris mundjetit të vakcina dhe kjo kje një kore kërt dhe nështëta në këtë ku edhe kanë në gjallë në dyshime të shumë të asërës funksionalizimit dhe sa është përqëllume me marë, përshka kështë edhe një pjesë të tyne e kanë kalu edhe Covid-in dhe kanë shpresu që me këtë bile nuk ka nevoj të vakcinohen. Unë besoj që në parem nuk është gjallë duhen, unë besoj që sektori shëndetësor është shërben paka shumë si një model për qytetarët. Ne i shqojmë ata dhe
ndëgjojmë doktorin në fund fundit rreth se çfarë bëjmë. Dhe kur doktorit nuk e merr vaksinën, atëherë unë besoj se një njeri i rëndom të ka shumë atë vështirë që të bindet që ta merr vaksinën. Kështu që për atë arsye unë përshpresoj që ndoshta me ardhin e kontingjentit të ri të vaksinave, qoftë ajo Pfizer, sepse kam dëgjuar këtë që ndoshta kishin qenë më të rahat me marrë këtë vaksinën tjetër. Atë shpresoj që po, dhe të masivizohen dhe të merren të gjithë. Sektori shëndetësor dhe të gjithë që janë që punojnë në këtë sferë. Më thënë, nuk është, më falë, nuk është problemi të vaksina, sa është problemi të cila loje vaksines. Se përshëmë nga AstraZeneca pati probleme në për Europë që u raportua një efekte ansore të tila. Në përgjithësi, nuk është që pëthem këtë me ndë një hullumtim që atë une e marë këtë apo jo atë. Mirë përshka këtë gjithë këtoj që u përfalë që AstraZeneca e cila blinë të cikët që e ko efektet ansore që janë teje të rola. Dhe me thonë, janë prej 18 milionëve që janë jepë në Angli, diku i ke pas 22 raste fatale që kanë rezultu, e ne i kemi vdekje dhe 12 në ditë, kështu që për atë arsye statistikisht, marja e vaksinës prapë është ma pak e rezikshme se sa virusit. Po, e kam dëgju këtë në përgjithësi përshkak që Pfizeri ende nuk ka pas në një i themi efekt të tilë, apo ende nuk është po, përshkak që është herët. Dhe shpresoj që cira të vaksin që të vjen, që stafi mjekësor tjetë parët në këtë radhë që i marrin ato. A ka pas në një hullumtim tash pas ardhjes së dozës së parë edhe ndoshta arsyet e mjekëve sepse nuk, pse kanë hezitu me e marrë vaksinën? Që ne jemi një shoqërie që dëshme futë këtu edhe personimin shëndetësor edhe unë besoj se një tentim për një sondazh ti do dështonte. Shumë i bindur. Sepse janë arsye personale apo ndoshta është një presion publik. Hona tha shumë mirë ato, po unë besoj që më mirë është shpesh me ngu, me ndëgju mjekun që ka po dhëtë, mos me këshirë që ka po mëna edhe, si hoxha. Që qërën, nëse shqirën statistikat, prapë se prapë mjekë janë vakcinue, flasë për mjekë në bi 60%. Pa tjetër, kjo dhe me thënë edhe nga hullumtimi në fillim që kemi bërë. Në bi 60% mjekëve janë të sektorit publik pak ma shumë se ato të privat, sepse dhe privatin në sektorin privat kemë diku një 800 mjekë, do më që flasim që punojnë vetëm sektorin privat, dhe nëse logaritim që diku një 300-400 mjekë janë, se vetëm se të papun, mu flasim do të 60-65% që se janë vaksinu. Dy qështet të cilat i kanë ngrit në biseda jo formale flas, kanë qenë një ato ndoshta që ndërlinë ma shumë e profesionin tonë, apo mendimin, them, profesional, apo brenga, ka qenë të dy, nuk ka qenë të komplikime, definitivisht jo, sepse në shumë vizita që kemë bëku, zëtë asaj kohë para fushatës e vaksinë, ne kemë diskutu se në vërtetë shumë real është, ma shpesh kemë probleme deri në shok anafilaktik me diklofen, nëse me vakcinë, shumë shpesh. Edhe të vdesin Kosovë tre vetë në të gjitha statistikat apo incidentat që mund ndodhën, do më nuk është kur gjotë tash, kur që ka fatin, a është ke gjotë tjetër, po rëzik është te i vogri, këte e din mjekët. Problemi ka qenë ma shumë, nuk e përjashtoj ato të dyshimit të AstraZeneca, nuk e përjashtoj, për shumita e pikpytjeve që kanë lypë për gjegje, kanë qenë një të ndërlidhja mes nivellit antitrupave, që kanë një piesë e mjekëve të cilët sa po kanë kaluë Covidin dhe periudha pas negativizimit, kur do të ishte ideale. Sepse në asë një shtetë në Evropë nuk kanë qitë një prak tilë, po një kriterë tilë. Edhe kjo pak ka botë që të ngecen, unë simbas flasë sondoshëve gojore, bisedave që bojmë, shumica e mjekve të cilët, shumica dërmuse që kanë bi 55 veqare janë vakcinu. Ma të rritë, pak kanë hezituë, përshka jo mosha, jo kam mjaftë antitrupa. Pra janë kryesisht ma të rritë që kanë hezituë? Una? Janë kryesisht ma të rritë në mosh? Po, në moshën 25 veqare, dhe më në generata rejë mjekve shumë pak për ty në jënë vakcinu. Dhe ajo e bonat diferencen 60%. Mirë, po ke bombastike kur dulë që njerë mjekë nuk po vaksinohen, përshka që ka bërë një dajmë. Po, ajo ka qenë nërë gjisua edhe... Po, nuk ka qenë aqë e vërtit, të kuptojmë, edhe vaksinimi si proces ka shku që
Doktori Besaj dinë edhe ma mirë, nëse ki thirë me departamente, pëtëm departamente në kardiologjisë, nuk e mujtë me shku të gjithë mjekë të prej QKUK-ës, me shku për njerë mu vaksinu në qendër të vaksinimit, përshkak që nuk mundësh me lanë punën për vaksinim, që që ke pas aty probleme edhe kanë shku 10 persona, më ndë janë ardhë, kanë shku 5 tjerë, që për atë arsye dhe ke pas këto ngjecje dhe është dukë që stafi mjekësor për refuzon të vaksinohet, ku parim, unë besoj që veç është dash një kodi sa të funksionalizohet gjithë kjo. Unë e kam pa që me marë doktora prini për prini vendit me i dërgu në një vend tjetër të vaksinohet, në një ko pandemije kur është emergjencë, ka me kriju hapsina ku nuk ka me shku, nuk ka me rjedhë që ki shkru në letër. Për atë arsye është dokët në fillim që nështë apo ezitojmë, të kuptojnë që dhe mjekë të ri e din që ndështë ta, nëse vetëm e kam pas Covidin, kontingjenti dytë që do të vi, janë dirë paka shumë të mbrojtën edhe prej moshës që e kanë. Solidarizimi pa të ndohet kur ka shku në kokës, shumica prej tyne, sepse nuk kanë dashë të vaksinohen ata dhe jo kolega tyne. Kështu që kalon, ka pas shumë hapsina që të interpretohen këto në mënyrat ndryshme dhe si që kam pa paka shumë që është shkru që mjekët në parim refuzojnë vaksinën që nuk ka qenë që të mune vërtet. Unë besoj që kur të vikon të gjithi dytë, do t'i kemi dhe këta që kanë bitë pa u vaksinu dhe një pjesë tjetër të popullsisë vjetër. Kështu që në përgjithshmëri në programit si që ka ecë, ka mujtë me pas ma shumë informata, ka mujtë me pas ma shumë me të regu se pse... Qarimet e pse pëndodhin gjithë këto dhe jo të lehet një amulli ku njerës kam supozu që nëse nuk e merë doktori, atër zdo me marë dhe nëse pas ka një rezik, ku në fakt, si që tha, doktori nuk ka qenë përshak të reziku, se ne edhim se si cilin barë që e merë, të vjen me një letër e cila t'i spjegon edhe efektet ansore, dhe më thonë edhe paracetamol nëse merë në dosë të modhe e kje rezik, gjithë nëse merë një vaksin, kështu që kjo vishka dasht, mjë spjegu dhe duhet hala në kontinuitet, mjë spjegu populatës rezik shmerin që është e ullët e cila deri tani ja vlenë që të mire të vaksina. A ka pas, deri tash ndikim tek qytetarët kjo hezitimi i mjekve? Ose kjo përqindja më e vogël se sa që është pranë? Në drejti nuk di, po veç të plësoj honën, nëse kam prit dikosha po media, nëse kam prit se tash do të rrimë në radhë. Mjek duke pritur, ajo nuk mund ndodhë. Nuk ka shansë, nuk mund të shmelon të arsye. Kësi me lonë një televizorin gjithë zbashku, edhe asë një emision mësë me mujtë në mujtë më transmitu dhe me shku më vaksinu, e cila në letër të ngëdhën regullë, me përë në realitet, është shumë e pa mujtë në ndodhë. Sëpse do të kishim në herë reagimin tjetër, po presën për vetë e kanë lënë pacientët në hospital. Nëse që e dorsë një qasë ma balansun pak sa për këtë qeshtë, sëmë, ne kemë pritë ma shumë, po 65% që dikun për afërsisht është real, duke përfshi që kemë, do të të kemë bi 2000, rrëth 50% janë nën moshën 45 vjeqore, mjekë. Dhe... Unë e kam përshu një... Pithemi hullumëtim përshkak që kjo fjallë është të jetë rezikë për më përdor, edhe nuk më pelqen me thonë di shkafit hullumëtim nëse se kom pa me të regjinë që e kanë ba, mirë, po i KSHP-ja, pas ka bo një sondaj apo një hullumëtim të tjilë, ku i ka pyë qytetartë, dhe ka dal një numër të jetë shqetsuz, ku dikun bi 70% refuzojnë të vaksinohen. Unë i kam dyshime të jetë më dhaja rëth kësaj, përshkak që në këto sondajë nuk është spjegu edhe mirë. Dhe më thonë, nëse qytetari është i informum, edhe saktësirë se qka po pritet për ti, unë besoj që kishë pas një përgjigje tjetër, mirë për në mungjes të informatave, kje dhe dezinformata, cilat është dhe i ka lexuar në portale dhe fjala e parë që kanë lexuar është rrezik, kështu që ne hezitojmë besu që e keni përqindje kaq më të popullsisë që refuzon mu vaksinu. Unë besoj që kur të vinë vaksinat do të ketë një ndryshim të mendimit, për shkak se qelit është me fol tash, a e merr as e merr, kur nuk e kanë fakt vaksinën. Dhe këto dozat e para që kanë shku... Tashme janë harxhuar, apo jo? Janë harxhuar, është seti i parë i vaksinimit, ku i ka pas të imbuloj diku 54.000 persona, dhe i tash janë marë 24.000 doza, e cila ka ecë në njërën më të nga dalshme, sepse ka mjepë këtë përgjigje disa herë, por në mendim timi nuk ka qenë nga dalshmeria, si të sekëm që ajo kjo një për arsyet që mjekët nuk kam pas mëzit shkojnë zbashku. Gjithashtu e kjo aplikacioni i Kosova, e cila i ka kërku që të gjithë personat të fusin informatat e tyne, dhe kjo për një moshme të shtyrë më, si që është 85 e naltë, është ta ka qenë edhe pak, ka qenë pak më e vështirë, dhe është dashtu ndime e antarëve të familjes që të meren me këtë, dhe na e dim se gjithë të procedura që lipin ma shumë ko,
Dhe besoj që kur të vinë të mosha ma e re që janë mësu ma shumë të përdorin këto aplikacione, dhe të shkoj shumë shpejt dhe të ketë një ecuri ma të rjedhshme të programit. Në kuptoj. Në që fëse vinë doza dytë, edhe kjo përqindja e vogën ndoshta edhe mund të amarat, dhe ndoshta edhe le themi përmisohet kjo puna e ati mendimi që jo po se marri mjekët, se marri mas edhe një. Se shqetësuese është 70% të mendojnë që jo. Nuk po them që janë diku nga kjo përqindja e vogël. Nuk mund tjetë, është jo realet me ndojtë, nuk di pëse si ka dole, për në është nuk... Pra nuk është... Nuk o me realitet, në jemë duke jetu këto po, në kemë pesimista mjaftë. Fatmirësisht nuk kemë kampanja apo grupe... Pra të ashtu e ceka që nuk besojnë pa realitet që është ashtu po... Që në antivakcinë si që në shtetet tira, do më mjaftë organizumë. Ne nuk kemi diçka tjetë. E vërteta është që tek ne ka mjaftë thashëthome, dhe cilat shkojnë shumë shpejt, po është vërtet edhe në Shqipëri u në njërë konstatua se përshkak Ramazanet ka ra interesime, janë disa faktor, por jo ajo që se pasë... Komë të gjukë, këto është një farë solidarizimi. Nuk ka, mund të kjetë... Në rrasurin e edhe, jemi në fushë dhe ka fjollë të ndryshme... Gjithmo nuk ka edhe qarta, po mirë në fakt që ju kemi këtu për... Duhet pak ma shumë punë, duhet ma shumë punë edhe për mes medjave, do më në institucionit e autorizuar nuk flasë unë, apo Hanë, apo profesionistët dhe të të institutit të shenë republikë edhe qëndra ekipi për vakcinim, monitorim e vakcinimit që është në Ministrinë Shëndetësisë, pak punë ma shumë edhe më besoj mështetje nga medjet, jo vetëm se ja, se mjekët në rëvënë, jo, duhet shpjeguat fare mirë, sepse me të vërtet nëse... Për këtë e trajtuam, më falë që ndërpres, po për këtë e trajtuam këtë temë, sepse në normalisht duham t'i dim të dy anët, edhe cila është e vërteta dhe jo për të shpikur apo për të bazuar të fjale që qërkullojnë lartë e poshtë. Për fund, dje u mbajt edhe seanca e kuvendit dhe u tha diçka edhe në lidhe me këtë në qëfëse mund në sqeroni. Në kuvend u tha dje shumë edhe kur gjo, diskutu puna qështje vakcinave, shqeqoni, edhe kur ka qenë Ministri Zemaj, edhe tani Zoti Vitia, nuk është qështja që është gjdo sa në vullnetin e tyne, duhet ta kuptojmë ata. Po e mira është, dhe të edhe atëherë kemë bo kritinë nga ndaj Zotit Zemaj, tashë ende nuk kemë bo sepse është shumë herët, por duhet të transparentës ndaj populatët të dinë para fërsesht, kur do të vinë. Ato që ka dinë edhe ata vetë, jo detale të kontratës, nuk në interesojnë, po pse, së është qështje planifikimi, edhe vetë mesin dhe. Pasta dje një temë që në atakon edhe neve odës u hapë qështje specializime, është që, ata që flasim për këto specializime, aty është bo një krim, unë kam thonë, prej filimit, është duke u kriminalizu procesi, është bo krim, dhe krimi do të ketë pasojem s'paku edhe 10 vitet. Fatkecështë të jënë dy viktima, njën mjekët të cilët janë futën specializim, përshkak mungesa për 5 vite nevojës edhe dëshirës, po janë futë në një gratskë, të cilën e kanë grej ata të cilët mund të mjenë nuk kanë lidhje, apo janë kundër një sistemi, ona mund të dinë këto, po të plëcësh dëshirat individuale, po edhe klientelistë, dhe të mos shosh interesin e shtetet dhe sistemet, kjo është. Prandaj, ne kem kërku prej ministrit edhe të kalumit. Ministrit Zema ne kem shkru të hetohet proceses, sepse është ka dëmtohen edhe mjekët, po edhe sistemi. Sepse të hapsh konkurs, të zonë për dermatologi, 90 vetë, kurse në bazë strategjisë kërkon 40 vetë për 5 vjeqore nashë. Kurse të zonë tash që është ngritje traumatologia, të hapësht 10-15 vende dhe ka nevoj përmi 80 vetë, apo kjo nuk shkon. Dhe të është temë që ata që hapin duhet shparit të mbesit të skuqen dhe të mos hapin këtë tema edhe jetimet jenë duke u bodo më një auditim i kërkun prej odës është ka bod në ministri, jo që të penalizojnë mjekët, sepse kjo proces është kryo. Po ata të cilët kanë qitë para një aktit krymë sistemi për 10 vitë të ashme. E kuptojmë. E kam për cildje, ka qenë një seancë maratonike me shumë gjana të thëna që nuk e kam vendin aty, po
Më duhet këtë kuvendi Kosovës shërben paka shumë për një aftësin të tilë. Dhe gjoha ministrin ku e ceki që kërkoj ke vish pak dërim, sepse vakcinat vinë këtu brenda ditve, dhe unë jem gjithmonë i cili e biletë ofroj dërheqje nëse diqka e tilë nuk ndodhë. Unë më parim besoj që në 30 dit jenë pak për ta sulmu dikon në atë mënyrë, dhe besoj që du të me e lonë qaj me bo punën e vetë në të aspire. E kom dëgju edhe këtë pjesën për specializanta, ku në një ku e mbajmen të dizemaj u krenojke me diqka tilë, ku se cili person që vetëm pak meret me sektorin shëndetësisë, e ka ditë që a pipret, dhe nuk ka pas atë të japësim për mu krenu, sepse pasoja do t'i bartë, jo vetëm me të njësri vitia, po dhe gjithdo ministër që do t'vjen pas kësoj, sepse kjo, si që da doktori, është një krem, e cili është, jashtë ta vetëm keq menaxhimit, kjo dhe duke dhe një mënyrë dhe pak si keq doshi, për shkak që është qaq gabimi madhë, sa ti kjetë baj këtu me profesionista shëndetësor që kam punu shumë të arinë dhe aty, kërë që nuk jetë të folë për njerës që nuk e kanë marë si rezirët punë në tyra apo shkollën në tyra, nëse nuk është letë të dalë është doktor në fundë-fundit. Kërë që po dje kam përsi seancën, vaksinat janë qashtë editore, kështë që me në gjemë është gjithë kënd, që besoj që momentin që vaksinu të pulata, si që është premtu dhe si që është prioritet, kërë të njësë puna Përgjësi, diri tash, unë e bëtoj që tema e vetë me le tjetë vaksinimi, sepse pa u vaksinu nuk ka këtimi normalitet. Pa tjetër, dhe ne shpresëm shumë që na vinë këto vaksinat e doza tira dhe ndarë në kletë si popull. A do merë një? Pa tjetër, me zi e presi, fakt. Ti u falenderoj shumë. A këni marë ju? Unë e po. Unë, kësit në gjenë rada, sepse në jam fundin e listës, me saj kësit në gjenë rada dhe t'jem atë. Edhe ne, sa të në vi rada dhe ta marim.